Përshëndetje miq, mirë se keni ardhur. Sot jemi mbledhur për të bërë një seri transmetimesh live, le ta quajmë podcast, me që janë bërë trendi, janë bërë virale sot. Atëherë unë jam Vilsoni e Violi Adriatiku. Ne tre do flasim për tema ndryshme gjatë ditëve në vazhdim, do trajtojmë tema ndryshme sociale, politike, çdo lloj teme, ku mund të vinë të përfshihen njerëz të ndryshëm, të diskutojmë, të debatojmë brenda kontureve të debatit, diskutime konstruktive, argumenta me logjik. Çdo njeri është i mirëpritur dhe t'ja nisim. Përshëndetje miq të nderuar. Në këtë podcastin ton që e quajmë podcast pikërisht sepse është bërë shumë viral fjala podcast, ne tani synojmë që të japim disa njohuri të reja që nuk gjenden ose gjenden të rralla në skenën shoqërore, politike, po edhe ideologjike të vendit tonë dhe mëngjer. Çfarë mund të ofrojmë ne për publikun? Kjo është tema e parë e këtij podcastit ton. Sepse ne, ndoshta jo modestisht, po kemi bindje që mund të ofrojmë ca gjëra shumë cilësore për publikun, gjëra të pa dëgjuara më parë, ose të dëgjuara shumë rrallë, ose të dëgjuara në forma të pa artikuluara sipas artikulimit që mund të bëjmë ne. Këtu do të ftojmë shumë të ftuar. Do të ketë njerëz të ndryshëm që do të na bashkohen gjatë ditëve. Dhe aty besoj që nuk do t'ju zgënjejmë në ato mendime që ne kemi dhe në ato bindje që ne kemi, po nuk do t'ju zgënjejmë dhe për mirë dhe për keq. Domethënë ka vend plot për të na dashur, do të na doni shumë ju që do të na doni, po dhe do të na urreni shumë ju që do të na urreni, pavarësisht se ne nuk urrejmë njeri. Kështu që ju ftojmë të gjithëve miq, armiq, dashamirës dhe urrejtës që të na ndiqni. Fjalën Adriatikut. Mirë mbrëma edhe nga unë, siç thanë dhe paraforsit, sot jemi mbledhur në podcastin ton, do ta quajmë me termin siç është bërë modës ose Është pa emër për momentin. Po, pa emër, po tash podcasti, domethënë. Atëherë nevoja e këtij podcasti ton që ne jemi mbledhur është një nga arsyet përveç informimit, është një tjetër model mediatik, domethënë siç e tham që sot njeh me emrin podcaste. Nevoja tjetër është arsyeja për të komunikuar në një mënyrë më të lirshme, domethënë tematika ndryshe siç e mësuar nga mediat audiovizive deri sot. Dhe nevoja tjetër është për të prekur tematika që domethënë nuk diskutohen shpesh ose preken shumë pak në konturet e mediave të ditëve të sotme. Dhe duke qenë dhe si trend, po dhe si nevojë, menduam që të lançojmë edhe ne podcastin tonë. Domethënë tematika ta quajmë sotme është përse do të lindi podcasti. Kanë plasur podcastet. Në atër, të sjarën diçka falë, jo, për njerëzit që na ndjekin. Ne nuk e kemi për modesti, po jemi jashtë serie, domethënë me Nuk them t'ju alëm njerëzve ta vlerësojnë. Jo, jemi jashtë serive në këtë aspekt, domethënë që në logjikimin që bëjmë në gjykimin e temave, edhe prandaj se do të ndryt ajo që the ti që ka njerëz që do na duan, ka njerëz që do na urrejnë, se varet nga perceptimi i njerëzve. Po që do alëm dorë njerëzve nisë. Po ajo ndodh gjithandej. Sigurisht. Nuk ka njeri që të bëjë diçka dhe të jeti pa kritikuar. Ka njerëz që e duan, ka njerëz që e kritikojnë. Kudo. Kjo nuk ka ndonjë rëndësi të madhe për ne, përveç faktit që synimi jonë është të përhapim ide të mira, ide të vërteta. Po. Të përhapim të vërteta, jo të përhapim gënjeshtra dhe normalisht ata që nuk e duan të vërtetën nuk do na duan shumë. Tani këtë ju alëm ta gjykojnë ata që do na ndjekin që sa të vërtet do jemi ne, por arsyeja kryesore e nisjes së podcastit ton është që
Ne mendojmë që në tregun mediatik, në tregun politik, në strukturimin shoqëror të shoqërisë, në strukturimin social të shoqërisë, ka shumë hipokrizi, ka shumë political correctness, ka shumë korrektesë politike të egzageruar, gjërat nuk thuhen me emrin e tyre të vërtet, thuhen ashtu siç ai që i thot supozon se do t'ishte më e mira për të sipas dëshirave që ka populli që i dëgjon, jo sipas të vërtetës që gjendet pas atyre thënieve. Ne jemi kundër kësaj, ne mendojmë që e vërteta duhet thënë pa doreza, por në mënyrë etike, kuptohet, në mënyrë jo vulgare. Sidomos çështjet që janë shumë të ndjeshme, për shembull që bëjnë bujë ose një ngjarje që mund të ndodhë në normalitet në shoqëri. Unë jam për të gjitha çështjet. Mendoj që duhet thënë e vërteta përveç rasteve kur ka vetëm një vend ku i lejohet njeriu të gënjejë, të mashtrojë dhe ai është kur i vihet jeta në rrezik, ose kur është në luftë dhe duhet të mashtrojë armikun, sepse të mos mashtrosh armikun është budallëk. Në luftë fiton ai që e mashtron sa më mirë armikun, por duke qenë që në shoqëri supozohet jemi një kolektivitet që punojmë së bashku, zhvillohemi së bashku, nuk mund ta shikojmë njëri tjetrin si armiq. Ndoshta ka linja që duan që njerëzit ta shikojnë njëri tjetrin si armiq, linja politike ose grupime të caktuara që punojnë me këtë synim, po ne jemi tek ata që mendojmë që shoqëria duhet të kalojë një vllazërim më të dëndur, më të fuqizuar. Edhe mendojmë që e vërteta i shërben kësaj. Në fillim mund të krijojë përçarje e vërteta, për shkak se ka, domethënë, aktualiteti politik i sotëm dhe i kaluar prej shumë vitesh e dekadash e shekujsh konsiston kryesisht në gënjeshtër dhe në hipokrizi të zbukuruar. Edhe kjo ka krijuar një ndërgjegje kolektive të shtrëmbëruar që e pëlqen atë gënjeshtrën kolektive, e pëlqen atë zbukurimin, edhe e miraton në një farë mënyrë dhe duket edhe shumë e pakundërshtueshme që ta kundërshtosh atë. Por ne jemi kundër kësaj dhe do ta tregojmë në vijim këtë me qëndrimet tona, me bindjet tona, me artikulimin tonë. Jo vetëm jemi kundër si mendim, po edhe luftojmë. Edhe thëna e vërtetës është një luftë vetë. Dhe unë këtë desha të them në mbështetje të asaj që the që njerëzit domethënë bëhen political correctness ose thonë atë që të tjerët duan të dëgjojnë, ajo që duhet të jetë ose që është e vërteta, sidomos për çështjet që janë të ndjeshme në shoqëri, për shembull që janë të tematikave të ndryshme. Dhe për ne nuk ka rëndësi tema, situata, ndjeshmëria ose ndjenjat dhe emocionet e njerëzve. Për ne e vërteta duhet të thënë ashtu siç është. Përtej asaj që mendojnë apo emocioneve që përjetojnë njerëzit. E vërteta duhet të triumfojë. Duhet të triumfojë për arsye se ka një thellësi shumë të madhe ideologjike pas kësaj deklarate e vërteta duhet të triumfojë. Duket shumë e bukur kur shprehet, që duket si një postulat i madh, po në fakt është edhe më i madh se ç'duket. Jo, është vërtet, ashtu është. Sepse janë mësuar dhe njerëzit, më falë që të ndërpres, janë mësuar me këtë e vërteta ime, e vërteta jote, domethënë nëse unë them ky është stilolaps është e vërteta ime, ky thotë është stilograf është e vërteta e këtij, ky thotë është laps është e vërteta ime, po nuk është kjo. E vërteta është një, çfarë është ky në të vërtetë? Ky është një debat që unë them duhet ta vazhdojmë dhe do zgjas disa seri me radhë. Po. Pikërisht, domethënë një temë duhet ndarë në shumë. Jo, nuk është puna se duhet ndarë, po ka domosdoshmëri për ta zgjatur se do thellohemi shumë duke vijuar në këtë temë. Po gjithsesi ne të qëndrojmë tek pjesa e të vërtetës dhe të mos dalim nga tema e podcastit tonë të sotëm. E kësaj serie të caktuar që Përse po e nisim? Po e nisim sepse ne duam që e vërteta të triumfojë. Edhe duam që ne të bëhemi zëri të vërtetës, po edhe duke artikuluar mendon, duke folur dhe mendon. Domethënë është një studim sipas cilit
njeriu zhvillohet edhe duke folur me të tjerët. Gjatë kohës si flet, ai edhe zhvillon mendimin. Ose më saktë janë disa njerëz që kështu e kanë metodologjinë e të menduarit. Duke Si formë meditimi, duke duke diskutuar edhe zbulon gjëra të tjera. Po kuptohet ne do vim edhe të përgatitur, nuk do i zbulojmë gjërat vetëm duke folur, do vim shumë të përgatitur, shumë të studiuar, shumë të lexuar, po edhe do zhvillohemi duke folur. Po sigurisht që presim dhe debate dhe kritika nga ndjekësit tanë, qoftë në komente, qoftë duke i ftuar në podcastin tonë, të bëjmë pjesë, pse jo. Normale, kushdo që të vijë, më thash dhe pak më parë, kushdo të vijë, të diskutoj, të debatoj, të kundërshtoj, është i mirëpritur. Gjithmonë duke përmbajtur rregullave të podcastit ton, rregullave të logjikës, Edhe Etikës në komunikim, normave të po. sjelljes, etikës, çdo gjë, është i mirëpritur kushdo, pa përjashtim, të gjithë. Ideja kryesore është që edhe mendimet kundër jo duhet të thuhen, po është domosdoshmëri patjetër të thuhen dhe të rrihen me njëri tjetrin, por pa humbur kur respektin dhe etikën e komunikimit dhe të bisedës. Normal. Sepse në momentin që u mbet respekti dhe etika, nuk ka më vend për diskutim, kalon në mjete të tjera pastaj. Kalon te ajo shprehje që lufta është vazhdimi i politikës në mjete të tjera. Dhe aty kalojmë tek nga e folura tek huri. Te këtë bëra. Dhe ajo që s'kemi qef të kalojmë, por që jemi detyruar. Jo. E kërkon nevoja, Tash më mirë mos Jeti bëj. përgjigje. Jo. Kjo është arsyeja, domethënë. po, Në rregull. Çfarë do flasim në serinë e radhës? Ato varet do ta diskutojmë. Do zgjedhim temën, Sa disa tema. Sa podcaste janë në Shqipëri? Pse ka plasur epidemia e podcasteve në kuptimin e mirë apo në kuptimin e keq? Se epidemia është fjala për sëmundje. Jo, Pse të gjithë po bëjmë podcaste? Jemi dhe ne të sëmurë, si të gjithë? jo, shiko. Duam të dukemi? Dhe di si mendoj, unë mendoj se është shtyrë në epidemi se është vërtet si shtu ati. Sepse nga që po e shikojnë si biznes më shumë. Nuk po e shikojnë se podcasti supozohet të jetë një media të sociale e pavarur. Pse fitojnë para nga podcaste? Nuk e di. Fitojnë. Si fitojnë me klikime? Fitojnë duke vajtur njerëz, duke bërë reklama. Ta, atje. po Me reklama. për te Duke asaj marrë shumë shikueshmëri, ti që je biznes ose dikush tjetër, i thot më bëjtë reklamën Me t'ja kaq klikime me pagesë. sa di unë, të paktën YouTube-i nuk tjetë para nga Shqipëria. Po varet, mund ta ketë hap akauntin në shtet tjetër. Po i kam shtet tjetër vlen. ajo po për mua është dhe një miksim mund ta quaj sepse një pjesë po marr një shembull që dhe i ashtu quajtur Jon kryeministër që u bë pak trend disa kohë me podcastin e tij, nuk mendoj se kishte për çështje monetare, po duke i përshtatur trendit të kohës dhe për të bërë bashkë bisedimin të duke si popullore të tjera. Pastaj janë një pjesë këtyre që janë analistë, bëjnë për të marrë atë një autoritet në vete, ndryshe kur je i ftuar në një media të dikujt, kur ke atë median tënde personale ta quaj me një tjetër lloj autoriteti dhe fton bëhet më i lishëm janë temat, domethënë është një mënyrë më është si një bashkë bisedim, ti themi në një bar të këndshëm. Ajo aty është dhunë. Ajo është dhunë sepse tregon ky filozofi komunist, marksist është ai, po gjithsesi ne edhe pse nuk jemi shumë marksist, ai që ka dy para mend duhet respektuar në ca fusha atje kur ka mendimin e saktë. Slavoj Zizek, ai tregon ka një pasazh të vogël, një episod të vogël që thotë kështu, një formë dhune thotë ai që i bëhet punëtoris, është që shkon punëtori dhe punëtori nga halli vishet me xhinse, vishet me kështu rastësor, casual, domethënë. Edhe çfarë bëjnë këta pronarët e mëdhenj, një oligarkik që ka nga 1000 punëtorë apo 2000 punëtorë në fabrika, kështu vishen edhe këta casual si punëtorët. Edhe e takojnë në mëngjes dhe i thonë përshëndetje, si je, mirë, po fëmijët si ke, groja mirë, andaj këtej, familja mirë. Edhe domethënë edhe nga veshja, edhe nga mënyra e komunikimit bën sikur vllazërohet me atë. Revoltohet ky Slavoj Zizek, tani thotë no, fuck you. Just give me the orders.
Me jep jep urdhrat, urdhrat. mos bëj siguria si unë, se si e si unë ti po më shfrytëzon. Kështu që Andaj lëvizërim Kështu që për te faktit që ne nuk jemi komunist, jemi më tepër antikomunist, kjo nuk do të thotë që nuk mund të marrim shumë edhe nga kundërshtarët tanë ideologjik, po rasti këtij është shumë i saktë dhe kjo rasti i kryeministit tonë që bën podcaste ose gjithë këta politikanët që janë bërë gazetar tashmë, ky është një rast dhune ndaj shoqërisë sepse ti nuk mund të bësh dhe gazetarin dhe politikanin dhe pushtetarin dhe të gjitha bashkë, sepse ty të kemi dhe një post atje që të mbash atë seriozitetin e punës dhe në momentin që ti bëhesh më popullor se ç'duhet me ato batutat e egzageruara, ato është një formë dhune ndaj popullit, ndaj popullsisë, sepse ti nuk lejon që të kritikojnë në pozita zyrtare. Se thua, unë jam çun trendi, unë jam Po, mundohen të bëhen popullor, po nga ana popullor, tjetër unë jam shkelin tani drejtat dhe e jetë njerëzve. shumë trendi dhe merr vendime për jetën e miliona njerëz dhe nuk shkon kjo, Po, kupton? dhe i Qëndro barabartë, aty tek zyra e pushtetarit dhe mos u shtrov unë duke u bërë çun trendi atëre kursie. Po, Ky është mendimi im për zotrin në fjalë, pavarësisht se ai mund të ishte një gazetar shumë i suksesshëm, sepse ka si komunikative këtu, po ka zgjedhur të jetë politikant dhe të jetë e ke një profil tashmë, nuk mund të Të bësh. jetë po, do thot dikush që edhe ju jeni marrë me veprimtari politike, ne jemi marrë dhe merremi dhe do të merremi, po Nuk kemi poste. nuk kemi poste publike, administrative dhe pushtetare. Po, Në momentin që do të kemi, do ta ndërpresim veprimtarin ton mediatike direkte, do përdorim, do flasim nëpërmjet mediave që janë media, nuk bëjmë media tona ne për të thënë atë që duam ne, sepse sidomos në model podcasti, se modeli podcastit është një model popullor, një model pëlqet i lehtë, do me thënë është light, si thua, është i lehtë, po. nuk ka atë seriozitetin e rënd të Në emisioneve media, zyrtare po. dhe kur ti je pushtetar, je zyrtar, nuk mund të bësh aq i lehtë dhe aq jo zyrtar, sepse jenë kontradikt me veten. Po. Dhe ne shikojmë si një formë konflikti interesave, domethënë që edhe zyrtar edhe Duhet i jesh nuk shumë, domethënë shumë i drejtë, shumë pa gabime, shumë perfekt si politikan dhe si drejtues politik, ose ta themi me terminologjinë, duhet jesh shoqëri zhvillues që të jesh, domethënë të arrish të bësh dhe një nivel të tillë, se nga një ran ti e vonon popullin me vendimet që merr me politikat që bën, me shkel, ana tjetër hiqesh siguria njësh me ata. Për shembull, po marrim rastin në kushtet tona nuk qëndron fare, në fare, kushtet e nuk Shqipërisë shumë- tonë të këtyre 35 vjetëve është dhunë ajo barbare, jo nuk dhunë. mund të bëhet. Janë bërë të gjithë këta, janë bërë politikanët të gjithë gazetarë, ish ministri gazetar, kjo i deputetja gazetar, ai Po. tjetri. Domethënë këta si duket e ndjejnë që po ju vjen fundi e epokës tyre dhe çfarë bën, bën tranzit në një fushë tjetër për të qenë prap ndikues, Pra që pranë asaj prap ndërtesë. autoritet publik, po në një formë tjetër më të pasulmueshme tashmë, Po. siç është pozicioni i gazetarit dhe pastaj e kanë zbuluar që mund të katapultohen nga gazetar, mund të shkojnë prap, siç ka raste disa gazetarëve që janë bërë deputetë, janë bërë ministra e tjera, edhe tani me që gjendet kjo klasë politike, ky establishment i 35 viteve gjendet në një sulm, sepse i shpir lëngu, e ka mbushur kupën me padrejtësinë e tij, edhe me modelin e tij të dështuar. Këta u strukën duke u bërë gazetar tani, dhe duke u bërë me podcaste, me gazetare, me emisione, Kanë transferuar famën. Edhe tani këtë mund ta përdorin për të bërë një revansh të ardhshëm, një kundërsulm prap në një moment që do lirohet klima për ta, kalojnë prap politikanët, sepse ruajnë atë potencën e tyre publike duke qenë gazetar. Po, Unë e shikoj si një padrejtësi këtë, realisht, e shikoj domethënë si një dhun ndaj këtij populli, po ky është mendimi im, mund ta kem dhe gabim. Jo, dhe shikoj, unë edhe mendoj në një aspekt. Ta për shembull, se kur je në televizion ke fuqi, çfarë do të jesh speaker, prezantues, ke fuqi, ke ndikim mbi popullin normal. Po. Edhe diçka që është e keqe, për shembull, kur vetë e keqe na pozita, na qeveria, na kudo, ky kur e paraqet ky si të mirë, ka ndikim. Domethënë mund të japi impakt domethënë pozitiv te njerëzit. Kjo është gjë shumë e keqe. Te njerëzit naiv që e besojnë. Ti quaj dhun. Po pra, Shenjë është vërtet, Ti quaj dhun se psikologjikë ti shumë e saktë ke marrë vendime
në dëm të këtij publiku që ti tani po hiqesh pra. si një dhe Po nga ana Prandaj tjetër shumë e është- saktë logjika jote, se këti gjithë po bëjnë këta. nga ana tjetër është dhe për të ruajtur pushtetin sepse media informacioni është pushtet dhe duke pas në kontroll, si deri dje kanë qenë në sistemin politik, sot janë në sistemin mediatik, vazhdon një lind pushtet, dhe edhe rasti më ekstrem është dhe rasti deformimi. kryeministrit dhe mediatik dhe politik dhe edhe kryetar partie, edhe kryetar parlamenti, dhe kryetar qeverie, edhe kryetar KKRT-je, edhe kryetar i kësaj, edhe kryetar i asaj, domethënë gjitha kryetarë që të dorë një njeriu, Ati Dhe- do taj duket se po bësh shumë punë edhe për lodhe. Se mos e dhe më kryetari i podcasteve, dhe domethënë mendoj që kryeministri duhet të jetë kryeministri, nuk duhet të jetë podcasti. Për sa kohë që është kryeministri. Ky është mendimi im. Po ai ka zgjedhur që ta bëj, shumë mirë. Vazhdoj. Dhe ne me format tona do mundemi të luftojmë këtë padrejtësi, qoftë këtij kryeministri, qoftë atij që ka qenë, apo qoftë atij që do vi, qoftë do jetë në nivelin e këtyre. Me duke hedhur teza që nuk diskutohen duke thënë të vërtetat, apo edhe me forma si që janë protestat, ngritjet e kuvendeve mbar popullore, Kuvendet komunitare, në kuvendet komunitare, po. një nga specialitetet tona. Po, Kështu që Po dhe doktor, më falë, të qarë edhe njerëzit. Ne të vjollit i themi doktor, ka pseudonimi doktor. të gjithë kemi pseudonime. Po, atëherë, të pyes, të thënë, kur mendon, kur ka ardhur ideja se për shembull kuvendet komunitare mund të jenë vërtet zgjidhje për po flasim për shtetin shqiptar, se mund të jenë edhe për shtetet e tjera, por për shtetin shqiptar. Kuvendet komunitare, Në cili moment ka ardhur dhe pse mendon se është zgjidhja? Kuvendet komunitare në Shqipëri aktualisht ka nisur në kuvendin e Dukatit në 2010. 19 qershor 2010, një datë e lavdishme për sa më përket mua dhe mendimit që kam unë. Sepse është era e parë në 20 vjet kur ndodhi ngjarja, nga 90-ta që u ngrit madje në do me thënë 45 plus 20, 65 vjet nga 45, ose 6 vjet nga 24 që morën pushtetin në veristët, nuk ishte ndodhur më që komuniteti i një krajine, i një zone të bashkojë pa parti, edhe të fliste, jo për rezistencën vetvete, se ajo është një pasojë që erdhi natyralisht më mbrapa, po të fliste për problemet e tij jashtë militantizmit të smur partijak që karakterizonte ato vite dhe që ende një pjesë e popullsisë nuk ka dalë nga thetrat e atij militantizmi ignorantesk. Të prapambetur që në fakt ishte një keq përdorim brutal i popullsisë, duke i bërë lavazh trurit, duke i shplar trurin, duke i kategorizuar njerëzit në kallope fikse të palëvizshme, pavarësisht se domethënë që ti je me këtë parti dhe kjo është partia jote, ti je i djathtë, ti je i majt, kur në të vërtetë asnjë nga këto parti s'ishte as e majt as e djathtë, po ishin vetëm linja të njëjtit sistem që synimin kryesor kishte të vazhdonte të sundonte mbi popullsinë për të zbatuar planet e tij ogurzeza, të cilat po i vuan kjo popullsi sot e kësaj dite, pasojat madhore siç është bllokimi i aseteve, shpopullimi, kriminalizimi i detyruar duke ju krijuar pamundësi, sidomos të rinjve për të zhvilluar jetën në mënyrë dinjitoze jashtë rrugëve kriminale, jashtë rrugëve të punëve të pista. Qoftë punësimit në degët që mbarojnë në universitetin, apo qoftë në hapjen e bizneseve që është një shtrëngesë e jashtëzakonshme në përfirim të shëngërç i madh. Është krijuar pamundësi pra në këto fusha që thua ti. Edhe kuvendi nisi si një projekt, domethënë mendimi social dhe politik që kisha unë në atë periudhë nuk ishte përputhur plotësisht me idenë aq të zhvilluar të kuvendeve komunitare, por në esencë gjendej aty. Edhe lidhja me traditën e hershme, duke parë që shqiptarët gjithmonë shtetet i kanë parë shtetin që ka sunduar në territorin e tyre. Po shtetet dhe qeveritë që Jo, shtetin, realisht,
shqiptarët nuk kanë pasur në shumicën ndërmuese të historisë, nuk kanë qenë të sunduar nga vetja e tyre, kanë qenë të sunduar o nga pushtues, o nga njerëz të shitur të Nga pushtues. agenturat. Edhe ky regjimi 35 vjeçar neoenverist që nga 90-ta deri sot nuk është se ndryshon dhe shumë në këtë aspekt. Sepse fasadën e ka shqiptare, po përmbajtjen e ka Veprimet i ka. në dëm të shqiptarëve. Edhe tradita e vjetër e shqiptarëve ka qenë një farë demokracie komunitare. Dhe kjo neve na ka, mua domethënë më frymëzoi bashkë me ata rrethin e njerëzve që ishin në një mendim me mua në atë periudhë, më frymëzoi që ne të mblidhim një kuvend, edhe mblodhëm kuvendin e vendit tonë të origjinës, që është Dukati i Vlorës, një fshat i madh. Për nga territori besoj që është fshati më i madh në Republikën e Shqipërisë, për nga popullsia një nga fshatrat më të mëdhenj, edhe për nga padrejtësia që është bërë, sidomos në aspektin e bllokimit të pronësisë së tij, mund të jetë më i denigruar, më i goditur. Edhe ne organizuam atë kuvendin në mënyrë. Në fillim e nisëm me mendimin që të faktorizoheshin për vete. Domethënë nuk ishte ndonjë mendim shumë shoqëri zhvillues, shumë i lartë, shumë jo egoist, ishte me nuanca egoizmi në fillim. Po më pas evolui situata dhe na solli tek pika ku ne vendosëm që të njësoheshin plotësisht me kauzën e kuvendit, pra dilnim nga hipokrizia teatrale që karakterizonte shoqërinë tonë dhe që Të kthej në idealizëm. u kthyem në idealizëm, unë po një, unë u ktheva dhe e pësova nga kjo, po kjo unë mendoj ta lëm për një Është seri më tjetër i gjerë si temë duhet një të seri trajtohet. tjetër, ta flasim në një se është e gjerë, është ka shumë ngjarje që kanë ndodhur dhe ka shumë për të folur. Atëherë unë them që nevoja ose ta quaj tema e sotme podcastit tonë që pse duhet të nisi, mendoj që duke prekur pak tematika, si thua që arritëm atij qëllimit të temës së sotme dhe mendojmë që duke caktuar një temë për vazhdimin të bëjmë pjesë dhe të tjerë dhe të themi mirë se erdhën në podcastin tonë. Dakor. Kështu që them ta Me mbyllim. një emër edhe tjetër shpresoj. Po sigurisht sot ishte Të mendojmë nisja dhe dhe Oh. E mbyllim në atëherë. rregull. jam dakord me unë, ashtu kanë ta mbyllim. Faleminderit. Ne që përshëndesim Mirë, atëherë dhe mirë, ju shtojmë të na ndiqni në vazhdim.